بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شكرنا وبنا سيبرا بدالمتو edhe njerë kredve na qofë për hajër, edhe Ramazani Sherifi, po edhe Gjami Sherifi. Sherif do thot e shend. Sigurisht që muaj Ramazan për çdo musliman është i shend, po kjo Gjamia për ne është shumë e shend, për qatë Gjami Sherif mund t'i themi lirisht. Po thuaj një vjetë të bënë s'kam dalë këtu, ju se shifni për këto poshë, ama njerit i dridhen ka pa komet, se as duket, ma e shqyqyr. Se kjo gjami ka një 500-600 vjet, po shqyqyr Allahut, a i mur që është 500-600 vjet, halau këtu. E në tash kur e shofë, sidomos në hymjet e dera, e keni pa edhe ju, apo? A i mur i original që është aty, ajo jashton njeri u tatë barën e përgjithsisë. Se ai gur aty, kush e di çfar ulemash ka pa, kush e di çfar evliash ka pa, po në çfar kushtesh e kanë ndërtu këtë xhami, e kanë renovu, ku e di ndë njerë kanë do dhe një vërshim, do shta dhe një tërmet. Kush e di çfar muslimani ka kontribu këtu, po në basa 100 vjetë, Allahu cakton, edhe ne tashtë kontribujmë në këtë shpinë ati të shindë. E gjematë, ndërtojnë gjamia, sigurisht që ndërtojnë, Allah ishë përblet gjithë, ama ta rrujsh një monument historik 500-600 vjeqar, e në ty të ta bëje nasi për Allah të kontribuish, ose t'jesh pjesë prezent këtu, kjo një nimet shumë i madhë. Jom te për i emocionum, vesh frigem tash mosh për thejlot. Se ne në që këtë gjami jemi rritë gjemat. E ne kena pa maherët si ka që, ndoshta prindet gjyshit tonë e kanë brie dhe para këti renovimi që ka ndodha, jo? Mirë po, si do që të jetë, shpia Allahu të shrenovu, Allahu qoftë razi. Njerë fillimisht me këshilin inicues, këshilin e gjamis, ma pa krejt në gjematin, ma në fund në hoxalarët. Se ne veç e gjemë të gashme këtu, edhe ulemi, e shfrydzem, krejt këtë mund, e ne kontribut ju që e keni dhënë. Allahu ju shpërbleft edhe njerë gjemat. Nuk ka punë e vogël kjo. U bo hapja me mufti efendin dhe me kryetarin e komunës. Edhe kjo një nimet, dvije njerju numër një të tovës me abdes, me balë në seshde, të mare pjesë në hapje në një gjamije. Tash gjyshri ton ose prindet ton janë sikur në ndoni andër ndoshta. Kur kanë qenë ato fmi, sa që këto fmi që hynë gjami, ato së në kanë hynë gjami, shkaku i sistemit, Allah tash e bjen ashtu një vakët me kryetarin e komunës ti të hapish hapjen e gjamis. Gjemat, vejnë të audu njëmet Allah ila të hësuha. Me janë numru njëmetet Allah i cka një fund. Me iman jemi, me shëndet jemi, po pak shorin të akthim. Qfar sistem e shkam pa që këto muret e gjamis që tham, tash vjen puna zyrtarisht, publikisht, me ftesa njerëzve shtetit, e bëjmë hapje në gjamis, subhanallah i ladhim. Veç mos laznohimi ne t'ja bëjmë shukrin halis si duhet, t'ja bëjmë shqiqirin si themi, që vetëm e vetëm të nashtoja Allahu një metin. Ku e bëjshë një kryetari i shtetit vjet në bëjë për hajrë? A mund t'hyje, a mund tash për tash jo, se duhet bëjt sunet, apo për t'hyje. Nejse, ishala dhe vje dhe ajo dit një dit. Në Turqi ka ardhë vetëse, Turqi po thojnë çdo xhami, bismillah, Allahu ekber, aje hap kur delen. Për pse jo një ditë edhe këtu? Nëse kështu tash ta bëjni hapje, se vallaj më kish marrë mali që këtu të flasë, xhamin ton, me xhematin ton, si dhe muaj Ramazan i shenjtë. Për çka të flasim me xhematin se? A të vazhdojmë pak për xhamin të flasë, atë him tema e Ramazanit e Bajramit. Ramazanit kena pa shumë, ama këto ndjenja si kena përjetu. Edhin, ta shpër, pi ditën e parë, ne këtu jemi me vazife, po e kena pa si kanë hec punët, apo? Sa do kudo kemi ngju, kush,
sa ka dhanë, me sa shifra ka dhanë, këtë kohë të krizës. Për dëkë edhe halat që se dim, do shta veç anonimi ka lanë edhe ka hes rrugën të adje vetëm Allahu Gjelle Gjelalu. Dikushi e mbylli dyqanin e vetë rinë të këtu, 24 orë po thuaj se me majstorët, me mjeshtrit. Nuk e hapte dyqanin e vetë, e risku në fmi dhe e len anësh, gjamia të bëhet ma shpet mbrije për Ramazan. Edhe në këtë fazë, këtë periudhë, pa me të vërtet shenja shumë bukrat musliman lëkut. Që ne dë njerë edhe si hoq, ja kemi lakmin, hej, thëmë, unë e mos kisha kanë hoq, a dë kisha mund të bëjsh këtë kontribut. Se unë së ne bëjtash me rogat tonat hoxalarve, dhije sa mund të kontribujmë, apo? Hish më e përmendim ma mirë. Mirë po, kër e shojsh vullnetin e muslimanve, thujsh këtu, biznillah, e një 500 vjeqera, një për ton i shale dëmbrin gjamia. Si tjese dynjaja gjallë, si mos krise, qameti. Tash do lezim disa hadithe lidhje me vlerën e gjamiave. Se për ndërtimin e gjamiave folëm, edhe atë natë kër u bo hapja, miftiu i ndërum, i lezoj disa hadithe, e lezoj ajeti kerimen, innema ja'muru mesajid Allah, do me thënë, gjemat, në Kur'an i kerim kalon vepra jon, e kina ndërtu gjamin ne, po dëkush fasadën, dëkush mimberin, dëkush tepikin, po dëkush me pjesëmarrje, kjo ndërtimi gjamis. E në tash krejt kemi, aty ka një kontribut të vogël. E tash atë fazë dhe e kalim, dhe hymë pak disa vlera të gjamis që e nkuro diçka ma e re, kur hysh në shpitre, mundohesh të arrujsh, hala, po, sa ma pastër të arrujsh, ose gratë kur e pastrojnë dhomën, apo të kush dhënjë, bërëm një 3-4 ditë me rije pastër, edhe ne tash, si kur prej në zero kemi ardhë këtë gjami, për herë të parë dhe hymë, edhe ti mësojmë pak do sjellje, do rende në gjami, që të arrujmë sa ma të pastër, e në sa ma afat gjate. Ebu Derda, radhiallahu anhu, i vjen një haber se vllau i tij, mirë po jo vlla biologjik, vetë vlla në fe, kështu, i ka vllazëru pejgamberi alayhisalatu wassalam ato, Ebu Derdën dhe Selmanin, radhiallahu anhuma. I vjen një lajm se ky Selmani e ka blet një hizmeqar. Ma para ka ekzistu ky sistem, me pare janë blet që ta mbajsh në shërbimin tëndë. Dërsa Ebu Derda ka qenë njëri shumë zahid, i thunë që matë, shumë i ftohtë me këtë dynjan, s'ka pas shumë e shumë lidhje. Dhe habitet se vllau i tij shif këtë e qunë sikur ajut mon dynjallëk ka marë hizmeqar. E ne i shkruan letër. Mirë. Dhe i qonë një letër dhe i thotë, o vllau jemi dashur. Dhe ja rëdhitë. Ktheu në ibadet më tepër, sa s'ka ardhë dekja, mos u shqyt mbas kësaj dynjas, se ke marrë hizmeqare, mora vesh, ande kënde, dhe me njerë eftof. Që këtë vazife duhet të akimi edhe ne hoxalarët gjemat. Kure shojmë dykën gat neve se, aha, kjo ka marrë rrugë, është u thelun dynja lëk, me njerë t'ja kujtojmë, ej, nuk jemi kriju për këtë bë. Pa të vdesim një ditë. Dhe ja radhit do reshta, mos e zgjas, dhe tash, ja e khi, thot, reshtat e fundit. Kështu e mbaron letrën. O vëllau im, lieku në mesgjit bejtuke, gjamia let jetë shpia jote. Dhe me thanë gjemat, Ebu Derda, si me në thanë edhe neve, gjamia let jetë shpia jote. E si e ruj shpin të pastër, me disciplin, me rënd, qashtu të arrujmë edhe këtë gjamin tonë. Sepse thot e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë el mesajidu buyutul muttaqin, xhamiat janë shtëpia të njerëzve të devotshëm. Wa qad damina Allahu ta'ala limen kanet buyutuhum el mesajid bir rauhi war raha. Allahu ja ka garantu cilit do musliman që e merë shpinë e Allahut si shpia vete. Me qka e ka garantu? Bi rauhi wa rahati. Rauh edhe rahat lëk, e kuptu të po. Rauh wa raha. Do me thënë, dhe jeshtë këtë dynja rahat o vlau jem, nëse paralelisht me shpia në tande, e marish edhe këtë shtëpi të Allahut si shtëpi.
Qetër me qëka të ka garantu, nëse, po qëka do të thotë gjema të marri si shtëpikët? Kote lira, trish në gjami. E ne jo kafet i shëndrum pak si në shpia, po. Nese, dhe aty mirë na vjen shëshnia, se nuk e thonë për diçka të keqe këtë. Mirë, po paralelisht sa harxhosh aty vakët duhet edhe në gjami. Ani mirë dhe ishte që këtë gjami ka shtë bukur, t'ja japim atë hakun, si do vindu hadithe matutje nëse na premton koha, që zbesu se na premtoje, nesër i shalon dërës dhe vazhdo. T'ja japim hakun gjemat, trim pak ma shpesh, të bëjmë dhe një dhikër në bas namazeve. Jo Allah me në peselam, në keselam, në shpi. Edhe kjo ishte shpia jonë. Lodhesh për shembull pipune, hajde be këtu një 15 minuta, qetësohu njerë me Allahun. Allahu nuk ta kthe fjalën. Gruaja në shtëpi ta kthen xhamat. Asa është. Mo flasë kom harova. Smerve se hala se kam thau shipe. Mirë. Fëmia në shtëpi nuk ngjon ta prish disponimin. Po, hajde njerë me Allahun xhelle xhelalu kur dalish pipune, njerë këtu qetësohu, ma pa shkon në shtëpi. Me shoqnin do zatekesh edhe në kafe, ani njerë, hajde këtu jacin fale, një gjysë ore kaluni me shoqnin me Allahun xhelle xhelalu, pas të në kafe, që kështu shëndrohet në shtëpit tona, kjo shtëpia Allahu xhelle xhelalu. Qetër me çka na ka garantu, nëse e bëjmë si shtëpia jonë, ve xhewaz ale sirat, ta kaluim urën e siratit ma kolaj. Një njeri që mësohet të rije në xhami ma shpesh, që është edhe hadithi shumë i famshëm, sahih që është, atë ditë kur s'ka qeter hije përveç hije sa Allahut, janë 7 kategori njerëzish, njëni pi aty në është një gjaliri që e ka lidhë zemrën për shpinë e Allahut. E tash mund të thuish hoxhon nuk jom më i ri. Ani, tash hysh të kjo hadith, ka shumë hadith e me lejën e Allahut që mund të kapesh dhe kundi, që Allahut ta garanton ta kalush urën e siratit ma kolej, nëse e bësh si shpia jote, shpinë e Allahut xhelle xhelal. E dytë, e treta, wen nejat minen nar. Dë shpëtojsh nga zjarë i gjennemit, e ku dë shkush nëse shpëtojsh nga zjarë i gjennemit, ila ridvani rabbi, te bareke wa te ala, shkush në rizane Allahut, gjelle gjelalu. Si thot pejgamberi a.s. Mejliset, mejlis, mesgjit, aty ku përmendet Allahu, në gjamia përmendet Allahu. Ata janë bafë që gjenneti, kulot një sama shumë, thot pejgamberi dashur, jo një salasenu. Dhe ulemat kanë thanë gjemat, ulemat ka të qëruzisht e marin fjallën e pejgamberit tonë. Një njeri me bo bie gjemat për ren, ose me bo bie dhe nuk e run, bie në shëriat ka do dënime që duhet ti zbatoje. Ulemat që kanë thanë, një njeri që është tash në gjami, këtë që këtu tash që jemi, mbrenda kësaj kubes, nën këtë kube, ishalle edhe ato mbaf që gjamis që kanë artë me njetë për të falë. Me bo bie, vallahi, billahi, tallahi, jam në gjennet. A jemi në gjennet gjemat, po nuk e shofë gjenneti me në gjennet s'ka, në gjennet s'ka të kolme, në gjennet s'ka të lodhme. Ulemat kanë thanë gjemat, hiç nuk di dhame koka, nuk duhet asni dënim, se pejgamberi a.s. ka thanë, gjamiat janë bafçe gjenneti. Ani që neves na duket, ani që është pak ngusht, dhe tash do t'ju lusë pak të vim ma para, mund si zhemat pak ma para të bëjmë vend, në gjennet dhe kemi shumë vend, hi s'ka problem. Mi po si durëm edhe pak në këtë gjami, në këtë ngushësi gjatë Ramazanit, gjennetin qeter, në botën qeter, dhe jemi shumë ma rahat. Edhe pak mund si që aty tim bushim që ato në mes. Ka thënë Katadja radiallahu ta'ala anhu, një prej tabiimve të mëdhej. Ma kane lil mu'min, nuk i ka hije besimtarit. Flasim tash për diçka që s'na ka hije. E zani. Nuk i ka hije besimtarit të duket jashtë atë që këtune tre vendeve. Do me thënë, status në WhatsApp, ku edhi selfie, vetë që këto tre vende mund bësh. E para, mesgjit, ja'muruhu, një xhami që ndërtonat, një xhami që rinë me mjeshtrit tu kalzoje se ku duhet vjenet për shembul lusteri, si dhe vje mihrabi, ku dhe ndreqet ora, me kitë që këto umorëm xhemat, elhamdulillah. Ndoshta dekushi ishte ma i zanët, ama besoj se se cili këtu që është, se shof shumë ftyrat njofshme,
të paktën një herë ose dy herë ka ardha po tu u bot xhamia. A interesu pak. E që aty adesh të dukesh. Bravo, të lumt. Se mesxhit ya'muruhu. Ne do japim fotografi të themi, do dukemi se me laqet na regjistrojnë. Ose në xhamia të ndërtu, ose të pastru diçka, ose ti sosisht dhe një punë xhamis, ose bejtun jesturuhu, ose në shtëpi dhe dërije urt aty, dhe haxhetën la bese biha, ose për shkak të ndoni nevoje, ka dal jashta, në spital, në market, në dyqan. Jashta këtyne tre vendeve muslimanit nuk i ka hije shumë e shumë duket. Nezali ibn Sebra, një prej tabimve dhe ky, ka thënë kështu. Tash, mund keq kuptohet se jemi pak ngushtë, apo mbush xhamia, ama kjo nuk vlen për neve. Kur është xhamia, për shembull, e gjan edhe të ndjehesh kështu, për ato do vlejve. Munafiku në xhami është si zogu në kafes, së mpret dale. E tash xhamat neve dhe e falim të ravin. Nëse dhe i falisht 8 rekat, në bas që këti hadithi halal të koftë. Nëse dhe dalisht 8 rekat, në bas, më thom hadith, që këti dietari që ka thanë. Munafiki në xhami është këtë tajri fil kafesi, kafes edhe arabishti thonë. Munafiku në xhami është si zogu në kafes, së mpret dale. Tash ka dhe një rast urgent duhet dalë, ose jërë shumë dzefët u gjesu, del jashtë i bëhet të spetë, ojë qeter punë. Apo, kuptohemi. Mirë po, pa dhe një behane, pa dhe një arsye, dalish, talash këtë gjennet, për këtë e këtë. Ku dhe shkojmë me gjemat, pasha dhonë? Ku dhe shkojmë këtë dhe dalim për këtë? Kalaja thënë djetarët. Një është xhamia, dy, përmendja Allahut, dhe tre, leximi Kurani Kerimit. Nëse besimtari s'ka hyrë në njënën prej këtyre tre kalajave, ta dije se është në udhëheqjen e shejtanit. Duhet mbrohemi xhema. Ose në xhami të hym, që imam efendia do lexojë për ne nuk do lexojmë kurrë. Ama prapë jen kala. E dyta, usos namazi, bëjmë tespi, bëjmë dhikër, ose brenda dite, kalosh vakët këtu me dhikër, ose me derse, që do mbajmë tash derse, apo, që para të radhis, do njerë edhe mbasi që ndisi, inshallah, disa ditë, dhe hysh këtë kala, ose të paktën nuk ka asnjë aktivitet kështu. Heja në xhami, hape Kur'anin, lexo. Nuk dish, lexo dhe një libër fetar, dhe një ilmihal. Më thanë, hynë në atë kala, hynë në atë mbrojtje. Ama mos dil jashtë këtu nëse me njerë dhe shejtani i xhamati muslimi. Dhe kjo ma kujton një hadithi sherif, kalon të Ibnul Gjeuzi, thot, këtë hadith, men same Ramadan fi insatin ve sukut, kush e agjeron Ramazanin në heshtje dhe me qetësi. Xhamat, këtë qetësi e ndjejmë vetëm në xhamia. Momentin kur dalim prej këtu, hupet ajo qetësi. Qasa është Ramazani sherifit, na hike, na hike, na hike mapen kjo qetësia. Të mësojnë në Ramazan një muj, si të bëjmë sabat, trim, urte dhe qetë, mos zihemi në shpi, mos zihemi në muhal, besoj se krejt vitit në kaluje kolaj. Në fund, Allahu Teala ja garanton xhennetin, vazhdo në hadithi është maj gjatë, duket, usos edhe ezani, me këtë ata mbarojmë, apo? Dhe mbarojmë se nuk i ka hjet as gjasim, shukuro xhemati plot. Mirë xhemati, edhe njerë për hajrë, edhe Ramazanin, edhe xhamin, Allahu na i bëf kabul gjitha ibadetet, edhe gjitha kontribute që i keni dhënë. Ama tash nuk usos, kontributi duhet jetë, inshallah, në mbas Ramazanit, be njerë, ta shofim xhamatin që këshu në namaz të jatsis. Amin. Wa akhiru da'wana en ilhamdulillahi rabbil alamin. El Fatiha. Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala